Në vitin e 25 të ditës ndërkombëtare të muzeve, edhe në vendin ton synohet të forcohet dialogu e të sensibilizohen vizitorët për rëndësinë e njohjes së pasurisë muzeale e shkëmbimit kulturor. Në salën UNESCO të Muzeut Historik Kombëtar, studiues të Shqipërisë e Kosovës shpjegojnë në një konferencë shkencore fuqinë e muzeve, por edhe risjet e sfidat e mundshme. Ditës ndërkombëtare të muzeve të vendosur nga Arkovi, në cilën qëndrojnë lidhja e muzeve, fuqia e muzeve për të ndikuar dhe për të qenë një bashkëpunues dhe një bashk, një halk shumë e rëndësishme midis komunitetit dhe aktiviteteve të ndryshme. Ndonë se ende në restaurim, vizitorët më të shumët, të joshur edhe nga hyrja e lirë, janë të huajt edhe nxënësit e shkollave, pas ekspozitës me veprat të rinjve, çelur në kuadër të Festivalit Kontemporan të Tiranës, nisin të shuajnë këshërin në 8 pavionet e muzeut. Nuk vjet në diskutim koha e Deas apo Apollonit, që është tashmë e njohur, mozaiku i bukuroshës Durrësit apo simboli i Antigonesës Fiksit. Nuk mund të lëmë pa përmendur epitafin e Glavenisës, përmandej pavioni shumë i rëndësishëm i persekutimit të epokës komuniste. Mbi 4 dekada si institucion kyç i artit, godina e Muzeut Historik Kombëtar i jep mundësinë vizitorëve të përshkojnë përmes më shumë se 3100 objekteve historinë e vendit, nga lashtësia tek terrori komunist.